Ouais, toi, la marche de nuit, un pas cool, chien, non, ça pas cool, ça passe. La carte est ici, passe les cartons, mettez ça là. Alors, fil de la table. Après, quand tu es là. Yes, yes, I will. Unë të thonë, pagurë me kalu sipër, sipër. Me kalu kështu sipër pagurë. Po s'di pra se më s'puni kam se ti kështë kapun, që është i lirë t'i kune, ke pra s'jusë. Jo, nuk e dihem, po fri i mërë deti me disë, pëllë ka i shqitë. Pëllë ku i shqitë deti, po thamë. Pëllë i shqitë deti, po thamë.